أشهد أن محمد رسول الله. Të nderuar vëllezër musliman dhe shumë të nderuara motra muslimane, me lejen e Allahut xheleshanu, siç ju patëm njoftuar, sot do të kemi një mbrëmje vëllazërore për të ndarë së bashku një përkujtim të Allahut xheleshanu. Ne të gjithë përjetojmë nga të mirat e Zotit për ditë, në çdo ditë natë, përjetojmë mirësitë e Allahut xheleshanu. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Çdo të mirë që ju e keni dhe që e përjetoni e keni vetëm se prej Allahut xheleshanu. Por çështja është a jemi falendërues neve ndaj të mirave të Allahut xheleshanu. Një natë tek falej profeti alayhi salatu wassalam, ai shumë falej saqë fillojnë të enjten këmbët. A i falej natën edhe qante, deri sa një natë bëhet me rak bashortja e ti, e dashur, a ishja, Zoti qofti i knaqur me të, dhe i thot, ja Resul Allahu i dërguar i Allahut. Ka i shumë falë, shtot, a nuk ti ka falë ty Allahut dhe gjithë mëkatet, që kanë kalu edhe ato që do të vinë, a je i pastër ti edhe i rujt nga mëkati? I thot, o a ishe, thot, e fela e kunu abden shëkura, pse të mos t'jem falënderues ndaj mirësive dhe begative të Allahut xheleshanu. Nëse nuk është qëllimi im që unë të zauroj temën, por neve sot me lejen e Allahut xheleshanu pak minuta të gjithë së bashku do të futemi pak edhe do të qëndrojmë pak tek tema e falënderimit. A jemi ne falënderues ndaj Allahut? Nëse jemi, a jemi aq sa duhet? Kur e kemi falënderuar neve Allahun xheleshanu ashtu siç duhet? Siç e meriton ai të falenderohet, apo jemi të mangët edhe kemi nevojë për rikujtim. Besoj se kemi nevojë për rikujtim. Që ta bëjmë sa më të dobishme edhe sa më të begat këtë natë me lejen e Allahut xheleshanuhu. Në vazhdim e një programi që komuniteti musliman është duke e bërë çdo të martë në xhamin kryesor të Tiranës, edhe sot në xhamin Xhura kemi të ftuar disa vëllezër tonët që janë nën kryetari i komunitetit musliman, Zoti Gazmendaga, ose vllai Jon Gazmendaga. Kemi vllain ton Dorian Demetja, teolog dhe drejtor në komunitetin musliman. Kemi profesor Sabahudin Jasharin, që është hatib tek xhamia e restorant Durrësit. Kemi vllain ton Laurent Lulin, që është imam dhe hatib tek xhamia e medreses. Pra me lejen e Allahut xheleshanuhu, këto vëllezër do të na japin disa koncepte që së bashku të jetojmë tek kjo çështje, pra falënderimi ndaj mirësive të Allahut xheleshanuhu. Pa u zgjatur shumë dhe pa ju marr minutat e vyera me lejen e Zotit, un ftoj që të na flasi për këtë temë vllai jon dhe drejtori i burime njerëzore në komitetin musliman, Zoti Dorian Demetja, ose vllai jon Dorian Demetja. Zoti nderoj. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Elhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil 'ibad. Të nderuar vëllezër dhe motra muslimane, si që vëtëre, fjallën ti me nisa duke falenderu Allahun xheleshanuhu, kryusin e botrave. Po ashtu, po të shikojmë dhe lutet e profetit tonë të nderuar Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, do të shikojmë që në të gjitha lutet e ti i pëthuise, në fillim, fillohet duke falenderu Allahun xheleshanuhu. Për shembull, në lutet pas buke, në lutet kur dalim nga xhamia, në lutjen kur çohemi në mëngjes, etj., të gjitha fillojnë duke falendëruar Allahun xheleshanu. Madje edhe lutja më e madhe, siç është surja Fatiha, fillon duke falendëruar Allahun xheleshanu. Elhamdulillahi rabbil alamin. Kjo sure, e cila thuhet nga besimtarit 40 herë në ditë, pra 40 herë në ditë minimumin e namaz, neve falenderojmë Allahun xheleshanu. Njeriu është një krijesë
që Allahu Xhelashanehu e ka krijuar në formën më të bukur. Ati i ka dhënë pasione, i ka dhënë dhe inteligjencë. Si krijesë më e vyer dhe më e smur e Allahu Xhelashanehu e ka lënë Allahu me vullnetin e tij të lirë njeriu të zgjidhë rrugën e duhur. Kur njeriu bëhet rob i Zotit me inteligjencën e vet, ai ngrihet shumë lart. Aq lart saqë edhe engjujve ja kalon. Por anasjetas, kur njeriu bie pre ose bëhet rob i pasioneve të veta, atëherë me të vërtetë ai ulet aq poshtë saqë bie edhe më poshtë se sa kafsha. Njeriu në jetën e vet ka shumë objektiva dhe synime, të cilët fillojnë dhe mbarojnë brenda një afati të caktuar. Këto objektive mund të jenë afat shkurtër, afat mesme, por edhe afat gjatë. Për shembull, një njeri mendon fitoj një fakultet mirë. Masi mbaron një studim i tillë, ai mendon që të mbaron edhe një master. Pastaj mendon të zëjë një punë, pastaj të martohet, pastaj të trashëgohet e tjerë e tjerë. Pra, synimet e njeriu, objektivat e ti, fillën dhe mbarën brenda disa viteve. Mirë po, asnjëherë nuk do të harrojmë që objektivi kryesor, qëllimi kryesor i njeriu, i cili fillon dhe mbaron me jetën e ti, është njohja e Zotit, adhurimi ndaj Zotit, falënderimi që ai do t'i bëjë Allahu Xhelashanehu. Të gjitha këto qëllimet e tjera që ka njeriu në jetën e tij, asnjëherë nuk duhen të bëhen pengesë në realizimin e qëllimit kryesor që ai ka në jetën e vet. Allahu Xhelashanehu në Kur'an thotë: "Washkuru li wa la takfurun." Më falenderoni mua dhe mos u bëni mosmijohës. Pra në mënyrë urdhërore Zoti thotë: "Më falenderoni dhe mos u bëni mosmijohës." Ne besimtarët Për çfarë do të jetonim ne besimtarët? Për një jetë më të mirë, për një jetë sa më luksoze ose për një jetë sa më komode? Ky do të ishte qëllimi ynë nëse neve nuk do të ishim besimtar, pra nuk do ta njihnim Allahun Xhelashanehu. Por Zoti me madhninë e vet na ndriçoi mendjet dhe zemrat tona me besim, dhe besimi është dhurata më e madhe që Allahu Xhelashanehu na ka dhënë. Për këtë arsye ne do të jemi shumë falënderues ndaj tij. Tani lind pyetja, si do të bëhet ky falënderim? Pikërisht në këtë pikë dietarët falënderimin e ndajnë në tre çështje. Çështja e parë është që njeriu duhet ta di shumë mirë që çdo gjë që vjen, çdo begati që i vjen atij është prej Allahut Xhelashanehu. Të gjitha faktorët e tjerë, të gjitha sebepet e tjera janë thjesht që kjo begati të mbërrit tek personi. Pra, njeriu, themi, ose rrethanat, ose dukurit natyrore, janë të gjitha faktor, janë në planin e sebepeve që begatia të mbërrit tek njeriu. Ai që i jep begatin është vetëm Zoti. Në radhë të parë, kjo duhet të dihet shumë mirë nga njeriu. Profeti Musa, alayhiselam, e pyet Allahun Xhelashanehu dhe i thotë: O i madhi Allah, ti e krijove Ademin me fuqinë tënde dhe i dhe atij lloj-lloj begatish. Si të falenderoj ai? Allahu Xhelashanehu i përgjigjet: O Musa, Ademi e dinte që të gjitha këto begatit ishin prej meje. Dhe ta dish mirë që këto begatit janë prej meje është në vetvete një falënderim, i thot Allahu Xhelashanehu. Kjo është çështja e parë, pra begatit vinë prej Allahut dhe vetëm prej Allahut Xhelashanehu. Çështja e dytë është që kjo begati që vjen nga Zoti Xhelashanehu duhet të shërbejë si mjet për të afruar tek Allahu. Dhe jo e kundërta për të larguar. Pra, në adhën e begatis, ne duhet bëhemi më të përkushtuar dhe më të devotshëm ndaj Allahu Xhelashanehu. Ndonjëherë njeriu harron dhe futet në të babzitin e begative duke kërkuar më shumë, duke kërkuar më shumë dhe harron ta falenderoj Allahun Xhelashanehu.
Profeti alayhis salam thotë që mos shikoni vetëm përpara, por shikoni edhe mbrapa në mënyrë që ta falenderoni Zotin. Sepse nëse njeriu gjithmonë mendon që ta arrijë dhe këtë, ta bëjë dhe këtë, duhet dhe kjo, duhet dhe ajo, dhe asnjëherë nuk arrin të shikojë mbrapa se ku është, sepse ka dhe më keq. Ai arron të falenderojë Zotin. Gjithmonë vendoset pra, futet në atë atmosferën e jetës materiale dhe harron. Ndërkohë që njeriu i cili duke ecur përpara shikon edhe mbrapa dhe falenderon Zotin, sepse ka sigurisht më keq se ai. Ka njerëz të varfër, ka njerëz me halle, me probleme, me çështje të ndryshme, madje edhe me organe mangët, domethënë etj. Atëherë ai menjëherë falenderon Allahun xhaleshanu. Madje dietarët thonë që kur t'ju ngurtësohet zemra, shkoni një herë tek spitalet, shikoni njerëzit e smur, shkoni në varreza, shikoni varrat atje, që t'ju qetësohet zemra. Kjo ishte çështja e dytë. Ndërsa çështja e tretë, falënderimi duhet të bëhet me gjuhë dhe me veprime. Domethënë të bëhet me gojë dhe fizikisht. Një herë profeti alayhis salam e pyeti një person dhe i thotë: "Si u gdhive sot?" Ai i thot mirë. Profeti e pyet përsëri, si u gdhive thot? Ai i thot mirë. Profeti e përsërit për tretën herë pyetën dhe i thot si u gdhive? Herën e tretë ai i thot elhamdulillah, mirë. Tash si u bë thot profeti? Këtë përgjigje unë prisa prej teje. Duke falendëruar Zotin rreth parë, ju përgjigj profetit. Por edhe fizikisht ashtu si e tha dhe Imam Bilali për profetin e nderuar kur tha e la e kunu abden shekura, a mos bëhë mund një rob falenderuos o Aisha. Pra profeti alayhis salam nuk zgjodhi fjalë tjetër, por zgjodhi falenderimin. Zgjodhi mirënjohjen ndaj Allahut xhaleshanu. Duhet ta dim shumë mirë që sado njeriu të mundohet ta falenderoj Zotin dhe ta adhuroj ashtu siç duhet, asnjëherë nuk e arrin këtë. Sigurisht ne si besimtar, ne si robë të Zotit, mundohemi që ta kënaqim Allahun xhaleshanuhu duke ju bindur urdhrave të Zotit dhe duke ju larguar ndalesave të tij. Mirë po, sado që të mundohemi, asnjëri nga ne mos të kujtoj që unë e shlyva borxhin që kam ndaj Zotit. Sepse askush nuk mund ta shlyejë dot borxhin që ka ndaj Zotit. Dhe Zoti njeriu na çon xhenet vetëm me mëshirën e tij. Jo se me të vërtetë ka merituar me veprat e veta, por adhurimet që bëjmë dhe veprat e mira të tjera që bëjmë shërbejnë si sebepe që ne të fitojmë kënaqësinë e Zotit dhe të fitojmë dhe mëshirën e tij. Madje profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam thotë që njerëzit në xhenet Zoti i çon me mëshirën e vet. Atëherë sahabët e pyesin: "Edhe ti o i dërguar i Allahut?" Po, thot profeti, edhe unë. Përsëri profeti alayhis salam në një hadith thot kështu: ditën e gjykimit do dali robi përpara Zotit dhe Zoti do ta pyesi. Do i thot: "O robi im, si ke dëshirë ti të gjykoj, me veprat e tua apo me mëshirën time?" Robi mendon gjithë jetën e vet, i cili e ka kaluar me bindje ndaj Zotit dhe jo me rebelim ndaj ti. Dhe pasi mendon jetën e ti, i thot: "O Zot, më gjyko mua në bazë të veprave të mia." Atëherë të gjitha veprat e mira të këtij personit vendosen në një krah të peshorës, kurse në krahun tjetër vendoset vetëm një sy i tij. Syri. Dhe krahu i peshorës ku është syri rëndon më tepër se sa krahu tjetër. Atëherë Allahu xhaleshanu i thot: "A e shikon robi im që ti akoma nuk më ke falenderuar mua vetëm për syrin që të kam dhënë?" Atëherë robi e kupton dhe thot: "O Zot, më gjyko mua me mëshirën tënde." Dhe Zoti në atë mënyrë gjykon dhe e çon në xhenet. Pra, askush nuk mund të supozojë që unë me veprat e mia e kam fituar xhenetin. Vetëm Allahu xhaleshanehu e din se si do e vendosë robin e tij. Por ne do të përpiqemi, do të mundohemi që t'i përmbajemi rregullave dhe të kënaqim Allahun ton. Përsërim në një ajet kuranor, Zoti xhaleshanu thotë:
Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, inna Allaha laghafurur rahim. Të mundoheni të përpiqeni për të numëruar begatitë e Zotit, ju nuk mund të mundeni dot. Por Allahu fal shumë dhe mëshiron shumë. Të nderuar musliman, Allahu xhaleshanehu gjithçka që ka krijuar në këtë botë e ka krijuar për njeriu. Gjithçka që është mbi tokë, gjithçka që është nën tokë, të gjithë pasuritë nëntokësore, mineralet e tjera, të gjithë pasuritë mbitokësore, detet, ujërat, pyjet, fushat, malet, kafshët, të gjitha Allahu xhaleshanehu i ka krijuar që t'i shërbejnë njerëzit. Të gjitha janë në shërbim të njerëzit. Por ama njeriu është përgjegjës, sepse ai duhet të jetë në shërbim të Allahu xhaleshanehu. Pra ka ato objektivat tona që kemi në jetën tonë. Nuk po themi që neve të lejmë gjithçka në këtë botë dhe të merremi vetëm me adhurim, por të ndjekim rrugën e profetit ton, rrugën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i cili krahas jetës në këtë botë synonte gjithmonë kënaqësinë e Allahut xhaleshanehu, duke u përmbajtur të gjithave dëshirave dhe urdhrave të Zotit xhaleshanehu. Mirë, po njerëzit falenderojnë shumë pak. Megjithëse Zoti ka krijuar gjithçka për njerëzit, njerëzit përsëri falenderojnë shumë pak. Dhe këtë Allahu xhaleshanehu e bën të ditur në Kur'an kur thotë: "Wa qalilun min ibadi yashkur." Shumë pak nga robët e mi falenderojnë, thotë Zoti xhaleshanehu. Në një hadith, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam thotë: "Ditën e gjykimit do të ngrihet një thirrës dhe do të thotë: Të qohen falenderuesit. Dhe do të qohet një grup falenderuesish. Atyre do të jepet një flamur dhe ata do të shkojnë në xhenet." Sahabët e pyesin: "O i dërguar i Allahut, po kush janë këto falenderuesit? Kush është pra ky grup falenderuesish?" Profeti Muhammed alayhiselam do thotë: "El-ladhina yashkuruna Allaha ala kulli halin." Dhe në një transmetim tjetër: "El-ladhina yashkuruna Allaha ala kulli shay'in." Ai grup janë ata të cilët e falenderojnë Allahun xhaleshanehu në çdo gjendje që qofshin dhe për çdo gjë. Qofshin smur apo me shëndet, qofshin të pasur apo të varfër, në çdo gjendje që qofshin, ai grup e falenderon gjithmonë Allahun xhaleshanehu dhe për këtë arsye ai ka merituar xhenetin. Gjithashtu unë falenderoj edhe organizusit e kësaj mbrëmjeje, por unë falenderoj edhe juve që erdhët dhe duruat deri në fund, pra dhe jo për një çështje tjetër, por vetëm për kënaqësinë e Zotit jeni këtu, sepse njeriu duhet ta falenderojë njeriun tjetër. Një njeri që nuk mund të falenderojë edhe njeriun edhe sebepin, nuk ka se si mund ta falenderojë dhe Zotin. Ne e dim shumë mirë që çdo gjë vjen nga Zoti. Por ama, edhe ai person që bëhet sebeb për mirë ose për gjithçka, për nder etj., ne duhet ta falenderojmë, sepse profeti i nderuar sallallahu alaihi wasallam thotë: "Men lam yashkurin nase, lam yashkurillah." Kush nuk falenderon njerëzit, nuk falenderon Zotin. Pra, nëse një njeri na bën një nder, na bën një të mirë, nëse ne nuk arrisim dot ta falenderojmë atë që e shofim me sy, është konkret për para nesh, e si mund të pretendojë njëri që falenderon Zotin që nuk e shikon? Dhe duaja e fundit e atyre që dëshkën gjenet për sëri është me falenderim. Wa akhiru da'wahum enil hamdulillahi rabbil alemin. Dhe lutja e fundit e tyre që dëshkën në gjenet për sëri do të tjetë falenderimi i takon Allahut kryusit të botrave. Lusim Allahun xhaleshanehu të na bëj nga njerëzit falënderues. Lusim Allahun xhaleshanehu të na bëj njerëz të devotshëm, të përkushtuar, dhe lusim gjithashtu Allahun xhaleshanehu të na orientojë dhe të na ndriçojë mendjen e zemrat tona gjatë gjithë jetës sonë. Dhe mos na lër vetëm me nefsin ton, mos na lër vetëm me pasionet tona, qoftë edhe një çast. Amin, amin, amin. Ju faleminderit. Zotit shpërbleft edhe Zotit ndëroft, vllai jon teologu Dorian Demetja. Neve tham edhe mbrëm, kur kemi njoftuar, madje edhe
kolegët tonë që kanë njoftuar, tham që me lejen e Allahut Xhelashanu do të jetë një natë e begatë dhe e kënaqshme. Këtu presupozohet domethënë që të kënaqet edhe shpirti, edhe zemra, po të kënaqet edhe trupi. Atëherë të fillojmë një herë me kënaqësinë e shpirtit, ela bi dhikri lahi tatma'innul qulub. Gjëja me cilën mund të kënaqet shpirti më së tepërmi dhe mund të qetësohet zemra është fjala e Allahut Xhelashanu. E ftojmë vllajin ton, imamin e xhamisë së medreses, me zërin e tij të bukur, na ktoi disa ajete nga Kurani famullar. Zoti i shpërbleft. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله يا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا الغيب والشهادة
Wallahu alladhi la ilaha illa hu al-malikul quddusus salamul mu'minul muhaiminul الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم الله تشرفت امام ديشكا دو تا kemi parasysh të gjithë vëllezërit dhe motra se me të vërtet imami Laurenti na kënaqë dhe Zoti e shpërbleft se lexoi Kur'an. Po shpërblimi i Kur'anit e ka të mirën se nuk është vetëm për lexuesin, është edhe për dëgjuesin, jo vetëm për atë që lexon. Kështu që për të gjithë inshallah ka shpërblim në këto momente me lejen e Allahut xhaleshanu. Tani pa humbur kohë, domethënë shumë, përpara se të ftojmë profesor Sabahudin Jasharin që të mbajë edhe ai fjalën e tij me lejen e Allahut xhaleshanu dhe të na kënaqë, ndesha për pak minutat ftojmë një nxënës të medreses i cili do të këndoj një ilahi në gjuhën arabe. Zoti e nderoft edhe Zoti e shpërblet. Selamu alaikum. Bushra lana nil namuna Zalana وَفَلْهَانَا بُشْرَى لَنَا نِلْنَغْمُنَا زَلَنَا لَا وَفَلْهَانَا بشرى لنا نلنا منازل الغلا وفلخنا بشرى لنا نلنا منازل الغلا وفلخنا كل الكلوم كل الكلوم وإلى رسول تصيل أما الدليل إذا ذكرت محمدا صادم العاشقين صار الدم العاشقين أما الدليل إذا ذكرت محمدا صار الدم العاشقين Eftojmë profesor Sabahudin Jasharin të mbaj fjalën e tij dhe mbas fjalës së profesorit me lejen e Allahut xhaleshanu do kënaqim edhe trupin ose do kënaqim edhe
shpirtin në të njëjtën kohë, se do bëjmë nga i duat vogël dhe do pim ujë zemzemi me lejen e Allahut xhaleshanu, siç kemi fol. Mos harroni që në fund programit bëni dua edhe për ata cilët e mundsuan, domethënë këtë mbrëmje të qetë, gjithashtu edhe për të gjithë neve, cilët shpresojmë që me lejen e Allahut xhaleshanu çohemi nga kjo xhami e Zotit na ket fal mëkatet edhe gjunahet. Zoti ju shpërbleft edhe Zoti nderoft edhe profesorin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa afdalus salati wa atammut taslim ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyyina wa habibina wa sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Fillojmë me emrin e Allahut mëshirues mëshirëplotit, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin me pejgamberin ton Muhammedin alayhi salatu wassalam, familjen e tij, bashkëshortit e tij dhe gjithë ata të cilët e pasuan dhe do ta pasojnë deri në ditën e gjykimit. Si fillimi përgëzoj këto vëllezër që kanë dhënë këtë ide dhe po e zbatojnë, si ata që na sollën këtu edhe Nikoqirët, si më thënë, imamin bashkë me bashkëmëtorët e ti, po edhe ju që keni gjetë kohën dhe po vini në punë, durimin tuj për të na dëgju dhe ishala për të përfitu. Unë përgëzoj edhe parafolcin, drejtorin Dorianin, po përgëzoj edhe imamin e ndëruar, po edhe lexuesin e Kuranit që na zbuti zemrat, Laurenti, po përgëzoj edhe djalin e ri të medresës me Azzam Melodios, po që na kujtoi edhe pejgamberin Muhammed alayhi salatu vesselam, Zoti na bashkof me to në Haud me lejet Zotit. Normalisht flasë për falënderimin e Zotit, si më thani bie që ne trim gjithë jetën duke u marrë me këtë temë. Pa arsye se gjithë jeta është falënderim. Imam Ahmed ibn Hanbali, Zoti e mëshiroft, udhëron e thotë se e gjithë jeta e besimtarit është falënderim. Për arsye se i gjithi ai dhe gjithçka për të është krijesë e Zotit. Sa kaq i del për detyrë besimtarit që të falenderojë gjithçka është dhe gjithçka për të. Mirë po, kshu i bie që ai të kaloj nga falënderimi në falënderim. Mirë po, në krahun tjetër, edhe falënderimin vetvete është mirësi e Zotit dhe begati e tij që ka nevojë për ta falendëruar. Dhe kështu i bie që besimtari kalon nga një falënderim në një falënderim. Dhe Imam Ahmedi, Zoti e mëshiroft, këtë nuk e ka thjesht perceptim të vetin, po normalisht e ka të inspiruar nga Kurani i Zotit edhe nga Suneti i pejgamberit Muhammed alayhi salatu wassalam. Kurani thot, pa qenë fillim të tij në aspektin e renditjes, Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdulillahi Rabbil Alamin, falënderimi i takon Allahut, Zotit të gjithë botrave. Dietarët, komentuesit e Kuranit thonë se Allahu mëdhenj këtu nuk ka përmend termin shukr e shukru lillahi rabbil alamin, por ka përmend termin elhamdulillahi rabbil alamin. Dhe që të dy na i përkthej me falënderim. Faktikisht termi elhamd është, si më thanë, përkon më drejt i përshtatet cilësisë së Zotit, lillahi rabbil alamin. Pra Allahu mëdhenj këtu e ka prezantuar vetëm me cilësinë më të madhe që ka pas emrit Allah, rabbul alamin, krijuesi, sistemuesi dhe menaxhuesi i gjithë botës. Domethënë, e gjithë bota e ka burimin tek Ai dhe është Ai që e ka në dorë dhe e drejton dhe e furnizon. Domethënë, edhe ne bashkë me këtë botë jemi të Zotit. Atëherë si bie që edhe falënderimi, lloji falënderimit që duhet i drejtohet Zotit, duhet të shkojë në proporcion drejt apo në të njëjtin nivel me cilësinë që ka Zoti. Zoti ka cilësinë e pafundësisë. Atëherë edhe falënderimi për të duhet të jetë i pafundëm. Edhe falënderimi për të duhet të jetë i pafundëm. Dietarët musliman kur vinë të diskutojnë për punët e mira nafile, thonë që puna më e mirë nafile është leximi i Kuranit në përgjithësi. Dhe kur vinë tek dhikri, thonë se dhikri më i mirë, pra tek kujtimi i Zotit, është falënderimi. Dhikri i Zotit është falënderimi. Shikoni çfarë thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Thotë për çdo kyç, për çdo nyje që ne kemi në trupin ton, duhet me i bo Zotit nga një falenderim për çdo nyje. Dhe ato ka përcejnë me 360 sajan çdo nyje. Dhe thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, mjaftojnë si kompensim i këti falenderimi, i këti saj sadakaje më drejt, dy rekate namaz duhaje në gjes, pas i lind djeli, ose më drejt mes lindjes djelit dhe momentit kur djeli është në kupën e qjellit në çastet e kohës së drekës. Unë nuk dua të zgjatem shumë tek hyrja, sepse e ceku edhe vëllau jon Doriani. Unë desha të rregjë vëmendjen vetes time edhe ju tek një çështje shumë e rëndësishme që ka të bëjë lidhje me falënderimin. Me falënderimin.
Letë majmë dy shembuj të mdhej. Një shembull pozitiv në aspektin e pozicionimit ndaj falënderimit dhe një shembull negativ në aspektin e pozicionimit ndaj falënderimit. Kemi shembullin e Jusufit alayhisalatu vesselam, që është pothuajse i njëjtë me shembullin e Sulejmanit. Jusufi kalon nëpër disa sprova, që thonë disa dijetar kanë zgjat 18, 25 deri në 40 vjet. Sprovat e Jusufit alayhisalatu vesselam. U sprovu nga vllau i tij, nga vëllezërit e tij, u hodh në pus, pra sprova e parë kush ishte hased i smira. Sprova e dytë komploti që u bë mas shpine. Sprova e tretë hedhja në pus dhe hodhën për të vrarë. Sprova e katërt robëria, rarob. Sprova e pesë, si më thanë, që u bë nga gruaja e vezirit, ministrit. Sprova e gjashtë ishte komploti i grave të pallatit mbretëror, pra gratë e vezirëve të ministrave. Sprova e shtatë ishte sprova që ra në pus. U hodhë në burg, 8 vjetë. Sprova e 8 ishte se u hodhë në burg, por pa afat. Sprova e 9 u kërkua nga mbreti, pasi ai komentoi ëndrrën që të dalim më një herë. Ai refuzoi dhe kjo ishte sprovë. Se mendoi mbreti se Jusufi është një limon me shtrydh. Sprova e 9 ishte sprova e ofertës për pushtet. Edhe Jusufi alayhisalatu vesselam zgjodhi cilën sprovë. Tha, më vendos mua, pra më emëro mua administrator të hambarëve të tokës, se un jam Hafidhun Alim, jam emanetçar, jam edhe i dishëm. Arriti Jusufi alayhisalatu vesselam te kulmi i sprovave. Sfid pas sfide Jusufin e kemi këtu. Mirpo është një sprovë shumë e madhe, sepse thuhet që mbreti, transmetohet se mbreti i tha Jusufit alayhisalatu vesselam, i ke të gjitha kompetencat pa përjashtim, un kam vetëm titullin. Mbreti real de facto je ti. Un jam dejuro, mu mblej vetëm titullin dhe fronin. Mirpo është realisht një sprovë shumë e madhe. Jashtëzakonisht e madhe, pse kishte në dorë zemrën e botës, Jusufi a.s. Qa bori, shikoni se si filloj të shpreh falenderimin e ti ndaj Zotit. E para gjë, filloj me i fjalë, të administroj ashtu si shduhet hambaret e tokës, i administroj ashtu si shduhet, pa marrësi se i kishte në dorë. E dyta gjë, erdhen vlezrit e ti, u ashtoj peshen, pas të që ndodhi, i soli vlezrit e ti në Egjipt. Edhe i thana, do na falësh, u ka falë Zoti. Madje nuk e vuri në diskutim fare sprovën që i kishin shkaktu. Soli dhe prindrit e ti, dhe kur i ranë në sejgjde, Jusufi ishte në fronë. Qa tha Jusufi, a.s. Shikoni se si reagoj Jusufi. Edhe me të vërtet të nderohesh, se me thanë, me mirësit kësaj bote, sa më i madhë tjetë nderimi, sa më e madhe tjetë sprova me të mira, aq më e madhe bëhet sprova e pozicionimit ndaj falënderimit. Pse do ta shohim pak më poshtë. Jusufi alayhisalatu vesselam në këtë kulm sprove, edhe si thon dietar, sprova me të mirë është më e rëndë sesa sprova me të keqe, sepse sprova me të keqe përballesh me të me durimin, në shumë raste kur s'ke ka më ambajt, dhe sprova me të mirë përballesh me çfarë? Me vetpëlqimin, me menëmadhsinë, edhe me shtypjen. I kishte ndorë Jusufi alayhisalatu vesselam. Ça tha? O Allah i mëmnushëm, më mundso mua të të falenderoj ty për mirësi, për mirësi që më ke dhënë. Shiko, më mundso mua të të falenderoj ty për mirësi që më ke dhënë. Kush janë këto mirësi? Më shpëtove nga komploti i vëllezërve. I numëron Jusufi alayhisalatu vesselam. Më shpëtove nga komploti i vëllezërve. Më nxore nga pusi. Më shpëtove nga komploti i grave. Më mësove komentimin e andrave. Më bëre të pushtetshëm dhe më solle prindrit e mi nga bedui ose nga shkretira. Pasaj që tha, te wafeni muslimen, u alhekni bis salihin, u Allah i manushë ma merë shpirtin si musliman, dhe më bashko me robët e tu i të mirë, subhanallah. Është abiqme se Jusufi a.s. nuk lutet këtu për t'i thanë Zotë, nuk i tha Allah i manushë, u Allah i manushë, ma zgjat pushtetin tim, ma shto forcën time, por Allah i mëndushëm, më mundëso, shikoni edhe falenderimin Jusufi a.s. e shikon si mirësit Allah i mëndushëm. Dhe nuk i tha Zotit, o Allah i mëndushëm, unë të falenderoj për mirësit që më ke dhanë. Do të me dhanë që asë një gjës do të me atribuu vetës vetë. Gjithë ka Zotit. Për nuk tha, o Allah i mëndushëm, unë të falenderoj ty, unë të falenderoj ty. Unin e vetë Jusufi a.s. e treti, e shkriju, kretë. Para kujtë? Para mirësive të Zotit.
E kishte qartë Jusufi a.s. konceptin se edhe vetë falenderimi është prej Zotit. Dhe po të mos doj Zotit të të bëj për robëve ti të falenderus, nuk të bën. Mazallah bësh për robëve ti mohus. Më mundëso të të falenderoj ty për mirësi që më ke dhanë. Pra më mundëso të të falenderoj ty për mirësi që më ke dhanë. Gjitha ja atribuon Zotit. Pas e në fund, kam një uratë, një dëshirë. Të ofeni muslimen, ma merë shpirtin si musliman, dhe nuk tha, unë do vdes musliman. Të këfon, unë jam musliman, bëjse ishte, kam për vdek musliman, jo. Edhe kjo është nërë Zotit. Të ofeni muslimen, ma mundësot vdes musliman, wa lhek në i bisalihin, dhe më bashko me robë të tujtë mirë, edhe dikush tjetër mund thotë çfarë, dëgjoj, për drejtë sa unë do vdes musliman, kam bërë punë të mira, do të bashkohem me robët e Zotit. Jusufi të rëgjë vëmendje kjo pikë. Ti mund të vdesësh musliman, por prapë Zoti e ka dorë nëse të bashkon me robët e tij të mirë apo jo. Më bashkon me robët e tij të mirë. Në krahun tjetër kemi shembullin e Iblisit. Alayhi lanatullah. Iblisi ishte prej robëve të Zotit adhurues dhe adhuroi Allahun e mëdhenshëm kaq shumë sa që Zoti ja vlerësoj kaq shumë sa që e ngriti në nivelin e melajkeve. E adhuroi Zotin shumë. Ishte shumë i përkushtuar në adhurim. Ishte shumë i përkushtuar në adhurim. E ngriti Allahu mëdhenshëm në nivelin e melajkeve. Madje e bëri drejtues të melajkeve. Çfarë ndodhi? Allahu mëdhenshëm krijoi kë Ademin alayhis salatu wassalam. Që në fillim e pa Iblisi se kishte të bëjë me një krijesë të veçantë. E kuptoi. Edhe thuhet me një fjalë se pasi Allahu mëdhenshëm e përfundoi dhe tek Allahu mëdhenshëm nuk ka fillim dhe fund sepse gjithçka është bëu dhe bëhet, por për një urtësi që na shërben ne, e krijoi si më thanë kur e krijoi fazën e fundit, Iblisi i futeshte Ademit si më thanë nga mrapa dhe i dilte tek goja dhe i thoshte unë ty kam me të bëj si më thanë sprova të ndoja. Sprova të ndoja. Kur Ademi a.s. u prun jetë, i erdhi shpirti dhe urdhëruan të gjithë melajket bashkë me to edhe Ademi edhe Iblisi që t'i bëjnë sejdë Ademit a.s. që tha Iblisi? I tha Allahu mëdhenshëm, që të pengoj ty t'jesh prej atyre që i bëjnë sejdë Ademit? Kale, shive. Shikoni se që reagimi ndaj unit tek Jusufi dhe shikoni që reagimi ndaj unit tek Iblisi. Pse nuk i bërë sejdë? Ene, khajrun minhu, khalak të ni min nari o khalak të hu min të in. Unë jam maj mirë se saj. Ato e kryove, mund kryove për zjarit, ato e kryove për dhejot. Ku është problemi për ta thishtu? Problemi është ke uni. Ke uni është problemi. Vazhdimisht dietarat pyesin edhe e shpjegojnë, si është e mundur që Jusufi a.s. në këtë kulm, në këtë kulminacion, sprove me të mirë në këtë kulm arritje për të afro pak më tepër. E keni parasysh momentin që dikush fiton një kampionat apo bën një gol futbolisti apo ne korrim ndaj suksesit, më thon, shpërthejm. Ë? Shpërthejm. Allahu mëdhenshëm nuk na thot mos u gëzoni. Po çfarë thon Kur'an? Inna Allah la yuhibbul farihin. Allahu mëdhenshëm nuk don me fjalë, nuk i don ata cilët ekstremisht gëzohen. Si? Po atërës si të shprejim, Allah më nëshëm, nuk të mos u gëzo, po thot mësoj e se si me e shprej gëzimin, si e shprej u gëzimin e ti Jusufi a.s. U këthy nga kibre dhe i tha, o Zot, falinderit. Edhe këj gëzim është. O Zot, falinderit. Kurse Iblisi a.s. që bëri, unë tha. A unë, me një fjalë, njëriju, i cili mësohet, duke e falenderu Allahun e mëdhenshëm vazhdimisht, e ka shumë të kollajt me e falenderu Zotin me i fjalë edhe në arritjet e mëdhaja. Fakti që Jusufi a.s. arrin të falenderu e mund vetën e ti edhe në këtë arritje kaq të madhe dhe arrin të falenderoj Zotin, do të thotë që Jusufi a.s. vazhdimisht ka ditë me e falenderu Zotin. Ka ditë vazhdimisht me e falenderu Zotin. Do me thane, e ka falenderu Zotin kur ka hangër, e ka falenderu Zotin kur ka pi, e ka falenderu Zotin kur ka vesh, kur ka dal nga shpia, ka hin shpi. Pse na thot pejgamberi a.s. falenderoni Zotin çdo situatë. Dhe po të shikojmë në sunetën e pejgamberit a.s. e gjithë jeta e besimtarit është e përfshime me falenderim. Thot pejgamberi a.s. Allahu mëdhenshëm e don atë rob i cili kur e ngri gotën e ujit me pi ujë thot bismillah dhe kur mbaron thot alhamdulillah. Apo i cili e merr kafshatën e bukës me hangër thot bismillah dhe kur e mbaron thot alhamdulillah. E don Allahu mëdhenshëm kët. Po tek e fundit për i kafshat
Pse, sepse kjo do të thotë që ky njeri është prej atyre njerëzve që e kanë ambientuar veten me falënderim. Dhe ai i cili di ta falenderoj Zotin e tij, në të vogla mund ta falenderoj edhe të mëdha. Kalem të krau tjetër, tek iblisi. Çka e bëri iblisi në Alej Lanetullah, ta mohoj Zotin dhe urdhrin e tij, ndërkohë që urdhri ishte i drejtë për drejtë dhe komunikimi ishte i drejtë për drejtë. Kështu thot Kurani, komunikimi i iblisit me Allahun ishte i drejtë për drejtë. Megjithatë e mohoi. Për arsye se ai kishte përjetuar kohë të gjata në mohim të falënderimit Zotit. Kishte përjetuar kohë të gjata duke i thënë vetes un dhe shpirti ambientohet dhe nefsi mësohet kaq shumë duke i thënë vetes un saqë e ka të vështirë të kalitet para falënderimit Zotit. Dhe e mohon Allahun e mëndshëm dhe mirësinë e tij edhe në çastet e delikate shumë. Allahu më nushit flet për det. Bjerin se ishtë ademit. Thot jo. Pse? Sepse atë me sa duket iblisi alej lanetullah, kur ka fillu ta falenderoj Allahu më nushit, ta adhuroj Allahu më nushit shumë, realisht me sa duket ka marrë lëvdatër prej Zotit. Edhe me që thot o Zot falenderoj që po ma vlerëson, i ka thamë vetës shfar. Unë. E ka ngrit Allahu më nushit më nalt. Unë. Edhe më nalt. Unë. Kur e ka ngrit atje farë, ka thamë sa i mirë që ka munë. Unë që këmë ka që me vlerë për ndryshe Zotit, zdëmë kishte vlerësu ka shumë. Dhe Allah më nëshëm këtë e shprej në mënyrë të drejt për drejt në Kur'an duke thanë. Estaizu billah, bismillah. Femme l'insanu idha me pëtelahu rabbuhu fe ekramahu wa na amahu fe ikullu rabbi ekraman. Wa emma idha me pëtelahu fe kadera alehi rizkahu fe ikullu rabbi ehanan. Kur Allah më nëshëm e nderon robin e ti dhe e sprovon dhe e zgjeron mirësit e ti, thot Zoti ma ka dhanë këtë mirësi se unë me i fjalë e meritoj. Në kraun tjetër. Dhe kur Zoti e sprovon dhe angushton riskun, thot Zoti më ka braktis. Për në pari atribuan vetës. Zoti ma ka dhanë se unë e meritoj. Në rastin e dytë, Zoti me i fjalë ka braktis mu. Sot Allah më ndushën, kella bella të krimun e ljetim, wa la të haddun ala taamil miskin, wa të ekullun e të turaf e kle lëmma, wa të hibbun e lmale hubben gjemma. Për kundra zi, problemi është të kjuj, se jeni dhanë shumë pas dynjaje, jeni gjytë në dynja dhe zdojnë me jadit asë për jetim dhe asë për doptin. Pra asë janë zdojnë me jadit. Kur me i fa njeri ju zdojnë me jadit për doptet tjerë, në momentin që nuk falenderon Zotin e ti, nuk e atribuon mirësit e ti Allah të mandushëm, mi po, që të arrijmë i fjata falenderojmë Zotin tonë, atëres kur na sprovon shumë me të mira, duhet me ambientu veten tonë të falenderojmë Zotin tonë, si më tha, për gjithat të mija që ka dhanë. Edhe tek maja e thojit, a shikoni këtë thojnë këtu? Imaginoni si kur thojit mos ekzistonte, do na ishin hangër, do na ishin konsumu gishtat. Imaginoni si kur gishtat të ishin drejt, zotë kishin mujt me hangër. Imaginoni si sa vun aj i cili mungon kë gishti i madhë, vun shumë, se nuk e kap do të objektin. Imaginoni sa probleme ka ai i cili me fjalë nuk e ka njënë në sy. Imaginoni ai i cili ka probleme me kockat. Imaginoni ai i cili ka probleme me veshkat e tij dhe me mushkëritë e tij. Imaginoni sikur ajri të ishte ndal qoftë edhe për 3 minuta. Çka na bën ne të marrim frymë? Vetia që i ka dhënë Allahu mandoshim ajrit. Ajri lëviz dhe qarkullon. Edhe zëri vjen në veshin tonë nëpërmjet qarkullimit të ajrit. Lëviz. Sikur Allahu mandoshim ta kishte ngurcu ajrin, pamashisht do kishte qenë prezant, do të kishim arrit, do të kishim pas mundësi me fut mushkëri dhe me nxjerr. Po ta pam atë për si më thanë, imagjino, kape hundën tande bashkë me gojën me fjalë mbylli dhe mundohu 33 minuta. Aty e kupton se sa i rëndësishëm është ajri. Apo mundohet të mbyllësh sytë të tuaj 2 minuta edhe të mundohesh ta përshkosh këtë rrugën nga e cila ka ardhur nga shtëpia me fjalë me sytë mbyllë, se përshkon dot. Është shumë vështirë. Dhe këtu e kuptojmë. Mirë, po pse na thot pejgamberi sa selam këto kyçe duhet me i falenderu? Për arsye se ne i kemi. I shijojmë vazhdimisht. Mirë, po duke i pas vazhdimisht, na duket sikur ne është, si më thon, a priori, është mirëqen ajo, si më thon, edhe s'ka nevojë për falënderim. I kemi tonat ato. Dhe kur na hikin, aty e ndiejmë që është mirësia e Zotit. Për ta përmbyllur, Ebu Bekir radiallahu ta'ala në thot, letë maj vetëm punë në shnetit, esihatu tajun ala ruusil esiha, la jeraha illa lëmërda. Vetëm shnetin po të marim, shnetit thot është një kuror, mbi kokat e të shëndoshve, aty të shneqmëve, nuk e shikojnë përveç sa ata që janë smurë. Përveç sa ata që janë smurë. Kursa ata cilët me të vërtet e kanë ambientu veten e tyre me falenderim në Zotit, shikojnë edhe me sytë e zemrës.
Ibn Qayyim el-Jauzi e thot, njeriu ka besarin e vetë dhe basirin e vetë. Besarin e ka të syve, shikimin. Kurse basirin e shikimi i zemrës. Dhe thot, ai i cili nuk shikon me sytë e zemrës, nuk shikon as me sytë e balit. Kurse ai i cili shikon me sytë e zemrës, është një gjendje që të shikoj edhe me sytë e ballit. Do të thonë, e shikon të vërtetën, e shikon sepse në fund fundit qëllimi kryesor i shikimit, kush është qëllimi më i madh është ta shikojmë të vërtetën. Transmetohet se dy persona të smur në një dhomë. Njëri ishte i paralizuar, nuk lëviste. Kurse tjetri, mëngjes për mëngjes, ngrihej nga shtrati, dilte përballë dritares. Dhe fillon të ti përshkruaj këti që ishte i paralizum të gjithë situatën jashtë. Qëfar ndodhë? Edhe thot, sot që kanë shumë kohë e bukur, kohë me djel, pasa kalamaj për jashtë që për lëvizi, për lujnë, që nga edhe li qenë shumë i bukur, edhe i shatërvan, paska edhe ca dele, ca rosa, ca pata, e tjere të imrat. Dhe dit për dit mundoshte që ti siel këti personi që s'lëviz të dotë në shtratë, një imazh të ri për natyrën jashtë. Edhe kuj knaqesh dhe kuj që ishte shtri. Vdes kjo personi që ngrihet çdo mëngjes dhe përshkruante natyrën jashtë. Vjen infermieria, pra largohet, vjen infermieria për të vazhduar kurimin e këtij që ishte në shtrat. I thot kam një dëshirë. Urdhnoi thot infermiera, "Më afro tek dritarja që shikoj pak jashtë." "Shikosh jashtë?" Thot. "Po, çfarë shikosh jashtë?" "Po thot kështu kështu thot kolegu im thot ditë për ditë mëngjes ma përshkruante natyrën jashtë. Afrohet kjo ke dritarja." I thot, "Ky pse çuditesh?" Po thot jashtë nuk ka gjithë tjetër përveç se një mur të madh. Pra dritarja ishte, po jashtë me ka ishte një ndërtesë tjetër, mur. Thot mur. Po thot mur. Po si ka mos i kur është ndërtu muri? Moi thot është ndërtu që në momentin kur është ndërtu ndërtesa vet. Ka qenë. Po pse thot pse çuditë ka shumë? Po çuditën thot se për arsye se kolegu im i dhomës, mëngjes për mëngjes ma përshkruante natyrën që është jashtë. Po ç'a natyrë thot? Po pse çuditë thot? Po kolegu jo thot ka qenë i verbër. Ska pas sy. Çto thot ta falenderoj Zotin? Do thot ta falenderoj Zotin, me ta falenderoj, do thot me fjalë falenderosh gjithçka me fjalë që ti ke dhe ta falenderosh edhe për atë që nuk ke. Siç bëri Urwa ibn Zubejri radhiyallahu ta'ala anhu wardahu, i vdish njëri djalë, ja pren edhe njërin këmbë sepse ju kanë grenizuar. Dhe kur shkon ta ngushëllojnë, ç'a tha? O Zot, faleminderit që më patë dhënë 4 djem, ma mori një, më ke lënë 3. Dhe faleminderit që më patë dhënë 4 gjymtyr. Ma ka marrë një, mi ka lënë tre tjera. Faleminderit për vëmendjen tuaj, Zotë, u shpërblef më të mirë, Zotë, pranoj. Selamu alaikum, rahmetullah. Allahu ta shpërblef, profesor, Zotit nderoft. Zotit nderoft gjithë para folësit dhe ata cilët e mundësuan këtë natë të begat. Zotit ju shpërblef gjithë juve vlezër edhe motra. Me të vërtet, kur dëgjuam nga para folësit, se Allahu Gjeleshanu i donë shumë falenderuesit, lau hapë një dritë ose një derë e madhe shpresë, po në momentin që dëgjuam se wa qalilum min ibadi yashkur, pak prej robëve të mi thot Allahu Xheleshanu janë falënderues, me të vërtetë edhe na kapi frika. Unë e lutem Allahu Xheleshanu që neve të jemi nga këto pak që janë falënderues dhe të na bëj Zoti nga këto pak që janë falënderues, se me të vërtetë derisa i përmendi Zotin Kur'an, ato janë përzgjedhurit e Allahu Xheleshanu dhe janë njerëz, janë në mirësi të madhe prej Allahut xhella xhelalu. Zoti ju nderov, do të vazhdojnë këto net të begata çdo të martë edhe në xhami të tjera të Tiranës dhe do të njoftoheni me lejen e Allahut xheleshanu. Siç edhe çdo të mërkur do ketë edhe në rreth të tjera në xhamit kryesore me lejen e Zotit. Kjo nism pra nism me begat, Zoti e bekoft edhe më tepër. Tani edhe diçka e fundit që ka të bëjë domethënë me pjesën vllazërore tek puna e qerasjes edhe të ujë zemzemit. Kote funit ka qarkullu i fetva, që po të kesh i qiku i zemzemi edhe fut ke 5 kile ujë, i gjithi shëndrojt bëhet ujë zemzemi. Kjo mund tjetë e vërtet, po ne nuk e kemi këshu sot, ne kemi komplet ujë zemzemi, se kemi me të shtu me ishala. Kështu që Zoti ju nëroft edhe Zoti ju shpërblef, mos arroni të bëni dua edhe për vete në juj edhe për ata cilët në mundson. Zoti ju shpërblef me gjithë mirat, wa sallallahu ala sayyidina Muhammed. La ilaha illallah, Muhammed Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.